Orice ai medașuri părtu ziona, când în mătă bucur ce noi, când ce de mga zemra io ne pastă, o prințeșe bucur ti cuie, cui toi ne te bucra pra verore, rugă de tu tua me calmă, vai să-ți mea bucurie. Qyteti Korçës i shtrirë në juglindje të Shqipërisë mbetet një ndër qytetet që përpos ndryshimeve ka ditur të ruaj trashëgiminë e tij. Ish kreu i Bashkisë së Korçës, tashmë numri 2 i qeverisë, Niko Peleshi, ja atribuon këtë gjë së pari qytetarisë korçare. Pas vitit 90, të gjitha qytetet tona u ndodhën në një presion që vinte nga ndryshimi i sistemit, padyshim. Korça pati fatin që së pari ky presion nuk ishte shumë i madh, presioni për ndërtime e kanë fjalën. Së dyti, qytetaria korçare bëri punën e vet dhe i dha ndihmë të gjithë institucioneve bashkisë, kryetarëve të bashkive në vite, që nga viti 90, i dha mundësinë që të mirëmbante dhe të ruante vlerat dhe traditat e këtij qyteti. Në fakt, nuk është se gjithçka shkoi siç duhet. Por në qëse e relativizojmë dhe marim krasim me qytetet tjera të cilat pati një zhvillim shumë dinamik të vrullshëm, si që ishte krye qyteti, Durrësi, Vlora e tjera, në Korçë këto zhvillime ishin më të përmbajtura. Në fakt, në vitin 2007, kur unë kam filluar punë si kryetar bashkije, Korça ka qenë një gjendje, mund të them, depresive, pavarësisht se i ruante vlerat e veta në vetvete, në brëndësi, por nga ana tjetër infrastruktura linde shumë për të dëshiruar. Sa po kështë mbaruar, para pak, shumë pak vitesh ujësielësi, rinovimi i sistemit ujësielësi, një gjë shumë e mirë për qytetin. Korça ishte qyteti i parë në Shqipëri që kishte 24 orë, dhe vazhdon të ketë naturisht, 24 orë ujë të pishëm dhe të rjeshëm, por kjo e kështë lënë gjithë infrastrukturën e qytetit në baltë dhe pothuaj se pa asnjë rrugë të rekonstruktuar, të shtruar. Korça për gjatë dekadës së fundit ka pasur investime të mëdha krahasuar me shumë qytete të tjera të vendit. Kjo gjë mund të vihet re dukshëm qoftë nga vetë korçarët, por edhe nga ata që e vizitojnë qytetin juglindor e që nuk janë të pakt. Historia e saj nis rrugicave me kaldrëm, mbigurët e të cilave qëndron zanafilla e një qyteti. Atje, ku shtëpit karakteristike sipas stilit italian vazhdojnë të rezistojnë kohës, por që në të njëjtën kohë kanë njohur dorën e investimeve. Ndër zonat për të cilat shumë korçar krenohen, janë lagjet e vjetra. Korça ime dashur për të zjoma, këngën me të bukur që të këndoj, këngë që del nga zemra jo ne pa. Këtu ku jemi tani janë lagjet e vjetra të qytetit, lagja 1, 2, 3, 11, 12, janë lagjet me kaldrëm të qytetit, dhe ne ishim në sfidën nga njëra anë duhet të rikthenim kaldrëmin e umbur totalisht në këto lagje. Nga ana tjetër, kosta ishte shumë e madhe, sepse 1 metër katror kaldrëm kushton 2-3 herë më shumë se 1 metër katror asfalt. Asnjëherë nuk kam qenë në mëdyshje nëse duhet t'i nënshtroheshim ekonomisë së dobët. Padyshim që një nga pikat e forta të identitetit të këtij qyteti është kaldrëmi, rrugicat e drejta dhe me kaldrëm të këtyre lagjeve. Patëm shumë vështirësi, por në fund arritëm t'ia dalim falet e bashkëpunimit me qeverinë gjermane, që së bashku me rinovimin e sistemit të ujësies kanalizimeve, të vazhdonim me rekonstruksionin e rrugëve. Ishte një investim për rreth 35 milion euro, i cili mundësoi shtrimin e një kohë shpejt brenda 3 viteve të gjithë rrugicave të Korçës me kaldrëmin e ishëm, që sot në fakt është kthyer në një vlerë të rëndësishme në qytetit dhe po i kthen qytetit me bujari durimin që qyteti pati për të investuar më shumë, por me më shumë leverdi në fakt për të rikthyer kaldrëmin. Rikthimi i kaldrëmit të munguar, një nga pikat e forta që identifikon qytetin, e i rikthiu Korçës edhe vizitorët e shumtë. Shumë vizitorë sot në Korçë vinë edhe për shkak të këtyre rrugicave me kaldrëm. Ktu jemi për shembull në një rrugicë që ka një bujtin të famshme, e cila është shumë vështirë të gjesh një dhomë bosh, duhet prenotosh shumë kohë më parë. Dhe po kështu është situata në gjithë qytetin e Korçës, ka filluar tani të mbin njëra pas tjetrës vilat që kthehen në bujtina, hotelet në fundjavë janë pothuajse
gjithmonë plot, jo vetëm në Korçë, por edhe në Voskopoj, në Darë dhe në periferi. Kështu që besoj që ai investim ja vlejti, nuk dua ta marr të gjithë meritën unë, natyrisht, po mos ishte qytetaria korçare, bashkëpunimi i institucioneve ndryshme, por puna shumë e dedikuar e stafit bashkisë, të cilët janë përjetësisht mirënjohës, nuk do mund të kishim këtë infrastrukturë të rinovuar edhe këtë Korçë që kemi sot. Jam i lumtur që në pozicionin e sotëm kam mundësi që atë përvojë dhe eksperiencë pozitive modeste të atyre viteve të mund tani ta zbatoj edhe në bashkëpunim me qytetet e tjera të Shqipërisë. Aty ku përfundojnë rrugicat e kallë drëmta nis parku Rinia. Për dekada me radh, ky park është ruetur nga qytetarët si i shenjtë. Por ndërsa gjurmët e kohës nisën të bëhen të dukshme, lindi nevoja e një investimi madhor. Rimodelimi parkut Rinia lakohet si një nga pikat më të forta sa i takon investimeve në Korçë. Sa e vështirë ka qenë të zgjidhet diçka për të përmbushur kërkesat e qytetarëve, por jo vetëm, vetë vizitorëve? Së pari dua t'ja jap të gjithë meritën kryetarit të bashkisë, i cili edhe bashkisë qytetit, i cilët në një kohë shumë të shkurtër arritën të realizojnë një projekt fal bashkëpunimit të qëndrueshëm tani me arkitektin e mirënjohur me famë europiane Peter Wilson. Realizuan dizajnin e këtij parku që është sot kaq shumë të ishëm, kaq modern edhe kaq të veçantë në Shqipëri. Unë kam bashkëpunuar në emër qeverisë shqiptare ashtu si me shumë qytete të tjera në kuadrin e projektit tonë të rilindjes urbane dhe transformimit të qyteteve me bashkinë e Korçës, duke financuar, bashkëfinancuar të projekt i cili sot është zbatuar dhe është kthyer në një nga gurë të çmuar qytetit. Është një nga pikat më interesante të qytetit që vizitohet çdo ditë nga qytetarët e Korçës, por edhe jam e bindur çdo vizitor në qytet nuk ikën nga Korça pa shijuar dhe pa vizituar parkun. Por gjatë realizimit të projektit të parkut Rinia, dilema për të ruetur të paprekur modelin e parë nuk ka munguar. Bashkia do të vendoste për një rimodelim të tij, duke e gërshetuar tradicionalen dhe modernen. Kemi qenë natyrisht në dilemë nëse duhet të bëjë një ruajtje identitetit të parkut, pra pa ndryshuar dizajnin edhe skicat edhe modelin e parkut, apo duhet bëhet diçka tërësisht ndryshe. Kemi bashkia ka vendosur për të dytën, pra është bërë një rimodelim i parkut, ka qenë një nga hëndrat tona të ershme, sot e bërë realitet. Jam shumë i kënaqur që ja kemi dalë me sukses dhe që dëgjoj nga dashamirës ose jo dashamirës, te parku bashkohen të gjithë. Për parkun nuk kam dëgjuar asnjë kritikë. Peleshi, i cili koordinon edhe programin e rilindjes urbane, deklaron se këtë model ja vlen ta adaptosh edhe në qytete të tjera. Për këtë vit, qeveria ka akorduar një fond prej rreth 150 milion dollarësh, 100 prej të cilave dedikuar vetëm për projekte urbane në qytete. Përse i dalit me pozicionin tim të punës sot, unë koordinoj programin e rilindjes urbane, kemi realizuar 400 qytete në gjithë Shqipërinë, kemi ndërtuar qendra qytetesh, lulishte dhe parqe, dhe besoj që ky model na vlen tani për të replikuar edhe në parqe të tjera, në qytete të tjera të Shqipërisë. Ne do ta vazhdojmë programin tonë të rilindjes urbane. Për këtë vit kemi rreth 150 milion dollar së bashku dhe me programin e ujitje kullimit. Pra rreth 100 milion janë vetëm për qytetet. Shumë kryetar bashkish i shikoj që tani kanë filluar të shkëmbejnë eksperienca, të vizitojnë qytetet respektive dhe të përsërisin ato modele të cilat janë suksesshme, siç është për shembull zona pedonale. Disa qytete njëra pas tjetrës realizuan zona pedonale, si Shkodra, në fakt ka qenë e para. Pastaj Korça, Berati, është restauruar pazari i Krujës, që është gjithashtu një zonë shumë atraktive. Pra, dua të them që një investim në një qytet ka forcën e modelit. Nuk është vetëm përmirësimi i infrastrukturës apo i cilësisë së jetës atij qyteti, por vlen më shumë se kaq, i kalon kufit e qytetit, sepse reflekton pozitivisht dhe në qytete të tjera. Kjo është vlera dhe fuqia e këtij parku, që është pika më e pasur në oksigjen dhe më e shëndetshme mbase në Shqipëri.
ndërsa nuk i largohemi parkut Rinia, kuratorët në një kënd të ti kanë futur elementët modern si qanë skulpturat abstrakte. Tashmë në këtë vend kam arrjet edhe projekti i njohur Simpozjumi i Skulpturave të Parkut, që mbledh skulptor nga vende të ndryshme të botës. Ajo që është e veçantë në këto skulptura është që dhe që bie me një në sy, është stili tyre. Këto janë skulptura abstrakte, moderne. Është në fakt koleksioni i vetëm në Shqipëri i skulpturave të parkut, i krijuar përmes një projekti që tashmë është kthyer në traditë dhe që quhet Simpozjumi i Skulpturave të Parkut. Ka nga gjithë kontinentet autor skulpturash këtu. Vin çdo vit, qëndrojnë 2-3 javë, realizojnë në një atelier të përbashkët me materialin e gurit që u furnizon bashkia, realizojnë skulptura parku dhe i len këtu. Me këto skulptura është krijuar ky koleksion, i cili pasurohet, siç e thash, çdo vit me 8 skulptura, sepse kaq është dhe formati i simpozjumit. Kjo risi, ashtu siç ishte edhe kulla e Korçës, nuk ka qenë gjithë pranuar, madje janë sulmuar anat e muar nga shumë kush. Por për Peleshin, mbi konservatorizmin e tepruar, duhet të triumfojnë gjurmët e lëna nga brezi i ri. Një lloj konservatorizmi që në shumicën e rasteve është pozitiv kur konservon vlerat pozitive të traditës, por bëhet edhe i dëmshëm kur tenton të konservojë gjithçka, edhe ato që nuk ja vlen të konservohen. Këtë stil e asni në gjithë qytetin, bashkia e sotme, e drejtuar nga kryetari i bashkisë, i cili në fakt ka drejtuar bashkë me mua bashkinë që në vitin 2007, kemi qenë në çdo ditë dhe në çdo sfidë, në çdo projekt së bashku, vazhdon të ruaj dhe të investoj në mënyrë paralele, si për të konservuar apo për të ruajtur vlerat më të mira të traditës, ashtu edhe për të ndërtuar për të dhënë një trend modern qytetit. Kjo duket edhe në stilet e objekteve të reja, si te Parku Rinia apo te objektet tjera që kulmojnë pastaj në objektin më të sulmuar sot për sot arkitekturor, që është kulla e Korçës, por që unë jam i bindur do të fitoj shumë shpejt të drejtën e qytetarisë dhe mbi të gjitha do të dëshmoj se edhe ky brez nuk erdhi dhe iku pa lënë gjurmë, por la gjurmën e vet. Qytetet e fëmijëve është një program i qeverisë shqiptare që synon të sigurojë infrastrukturën e nevojshme për edukimin dhe argëtimin e fëmijëve, e që në Shqipëri kanë munguar, një qasje ndaj fëmijëve që në Korçë nuk ka munguar, duke krijuar kënde sportive. Një investim ky prej 5 milion dollarësh i qeverisë dhe fondit të zhvillimit të rajoneve. Ne shpeshherë deficiencat tona në raport me fëmijët i justifikojmë duke thënë fëmijët janë e ardhmja. Në fakt, fëmijët në të ardhmen do të jenë si ne. Sot janë fëmijë dhe duhet të jetojnë si fëmijë. Dhe që të jetojnë si të tillë, kemi natyrisht shumë punë për të bërë. Edhe qeverisja qendrore, edhe qeverisja vendore. Ne jemi të vetëdijshëm që bashkitë tona nuk e kanë dot mundësinë financiare të mund të rikonstruktojnë denjësisht shkollat, kopshtet, apo të përmirësojnë terenet sportive, të ndërtojnë terenet sportive të reja, qendra fëmijësh e më radh. Për këtë arsye kemi një qasje të drejtë për drejtë me bashkitë. Ky program, programi Qytetet e Fëmijëve, do të mbështesë, është duke mbështetur bashkitë për të ndërtuar terene sportive. Së pari, 47 terene janë ndërtuar në gjithë Shqipërinë, në kryeqendrat e qarqeve. Këtu kemi një prej tyre, bashkia ka bërë një projekt model dhe ne e kemi financuar. Ka disa fusha të cilat i shërbejnë jo vetëm shkollës, por dhe komunitetit, pjesë e qasjes shkolla qendër komunitare. Këtu afër, tek ish palestra me arqe, për pak javë fillon ndërtimi i qytetit të fëmijëve për qytetin e Korçës, do të jetë investimi i parë i këtij lloji dhe pastaj shumë shpejt do të vazhdojmë me Beratin, Tiranën dhe disa qytete tjera të rëndësishme. Është një investim rreth 5 milion dollar, financimi i projektit bashkisë me fondin e zhvillimit të rajoneve të qeverisë qendrore. Pedonalia e Korçës një nga projektet më të kontestuara së bashku me kullën e Sahatit, por çdo ndryshim i fort për numrin 2 të qeverisë kundërshtohet. Një nga detyrat e vështira të pushtetit vendor të bashkisë që të harmonizojë nga njëra anë nevojën për ndryshim dhe për risi që qytetet tona sot kanë me domosdoshmërinë për të konsultuar me publikun. Kështu që ne kemi kaluar së bashku me nën kryetaren e bashkisë dhe me stafin e bashkisë asaj kohë, një rrugë shumë të vështirë në fakt me bizneset e zonës, por edhe me qytetarët për t'i bindur në rëndësinë edhe në vlerën e shtuar që pedonalia do sillte në qytet. Sot është momenti për të mos i kujtuar ato vite në fakt të vështira, edhe për shkak të ndërfutjes së politikës në to,
Më kujtohet që, ose nuk e haroj asnjëherë që Këshilli Bashkiak, për shembull, e ka hedhur poshtë, e ka anulluar projektin e parë të pedonales, që do të merrte një financim nga Banka Botërore, dhe pastaj na u desh të punonim edhe më shumë se një vit, dy vite të tjera, për të ngritur financime të tjera. Në atë kohë, financimet për bashkitë kanë qenë shumë modeste, pa dashur ta politizoj. Sot është ndryshe, sot ka një program të qeverisë shqiptare, i cili ka realizuar vetëm në dy vite e gjysmë mbi 400 projekte transformuese për gjitha qytetet tona. Peleshi thot se ju rikthye qytetarëve zemra e qytetit, atë që kishin zaptuar makinat e kaosi. Sot mund ta shijojnë qytetarët dhe kjo do të vijojë edhe me qytetet të tjera. Një lloj raporti i ri i qytetarit me qytetin po vendoset, qytetet tona po transformohen në qytetet miqësore për qytetarët, për kalimtarët, jo siç ka qenë deri dje, kur qoftë në zemër të qytetit, qoftë në periferi të tij, qytetari, kalimtari ndjehej i kërcënuar nga makinat. Sot shikoni njerëz që ecin lirshëm, fëmijë të vegjël që ecin lirshëm, apo njerëz me biçikletë, qytetar me biçikletë. Nuk është vetëm Korça sot që flasim, modelet e mira replikohen dhe rezatojnë, siç e tham pak më sipër, shpejt. Kemi një pedonale shumë të bukur në Shkodër, kemi një pedonale të mrekullueshme në Berat, kemi shëtitoren e Vlorës që shumë shpejt do të jetë një nga perlat e Ballkanit, Lungomare. Po punojmë intensivisht në Gjirokastër, pra nuk ka më grindje ndërmjet urbanistikës qytetit në qendrat e qyteteve dhe qytetarëve gjithmonë të kërcënuar në të kaluar nga makinat, por jemi duke u rikthyer pjacat, sheshet e munguara, zonat pedonale qyteteve tona. Korça ka edhe zonën tradicionale, siç është pazari vjetër, i cili është restauruar tërësisht. Tani është sfida tjetër, si ta kthejmë edhe atë pazar, atë qendër pedonale, por edhe ansambël muzeal në një zonë vibrante me shumë aktivitete, jo vetëm për qytetarët e Korçës, por atraktive edhe për vizitorët gjithjetër në rritje të qyteteve të tjera, për qytetin tonë. Ka një plan shumë të mirë bashkia, jemi të gatshëm ta mbështesim me programin ton të qeverisë qendrore, pra për të mbështetur zonat këmbësore. E në këtë kuadër, po hartohet një legjislacion specifik për zonat BIT, zonat e mbështetjes së biznesit, ku bizneset marrin në dorë administrimin e qendrës. Janë ato zona që zhvillohen rreth qendrave të qyteteve apo pedonaleve të qyteteve dhe ku bizneset marrin në dorë administrimin e qendrës. Siç ka ndodhur këtu në Korçë, ato biznese që deri para përfundimit të pedonales në fakt ishin të shqetësuara me drejtë dhe shumë skeptike për ndikimin që pedonalia do të kishte në punën e tyre, sot jo vetëm që janë mbështetëse, por janë edhe protagoniste, sepse kanë krijuar një shoqat të cilën e menaxhojnë me shumë përkushtim dhe me shumë entuziazm me pasere, përmes taksave që bashkia ja u rikthen në arkën e tyre, shoqatës, në buxhetin e tyre, ato organizojnë aktivitete ndryshme për ta socializuar gjithnjë edhe më tepër pedonalen, për të zhvilluar për shembull këtu aktivitete si festa e dritave, ndezja e dritave të dekorimit të fund vitit, koncerte ndryshme gjatë verës, street art, artin e rrugës e të tjera. Po kështu, po ndodhë dhe në qytetet tjera ku ka pedonale. Shumë shpet, ne do të dorëzojmë në kuvënd ligjin e zonave pedonale apo të zonave të mbështetjes së biznesit, të cilat do t'japin edhe mundësi ligjore vetë bizneseve të organizohen, të rritin buxhetet e tyre të përbashkëta për t'i kthyer këto në qendra shumë të fuqishme të zhvillimit ekonomik, sepse në fund fare gjithçka që ndodh, çdo investim infrastrukturor në fund synon apo matet me efektin që ka sjell në ekonomi lokale. Sa më shumë të ardhura gjeneron në ekonomi lokale një investim, sa më shumë vizitor gjeneron ajo. E nëse flasim për kullën e Korçës, një objekt kontravers që nuk mund të jetë i pëlqyer nga të gjithë, sipas Peleshit, nga ana tjetër, ajo gjeneron shumë të ardhura për bashkinë. Kulla sjell qindra edhe qindra vizitor. Që të ngjitesh në kullë të shikosh panoramën e qytetit nga kulla që është pika më e lartë në shesh, natyrisht paguar një tarifë modeste. Me anë të kësaj tarife, bashkia arrin të gjenerojë aq shumë të ardhura saqë me një llogaritje të shpejtë brenda 7-8 viteve kulla do shlyej vlerën e vet investimit, që ka qenë, meqense ra fjala, një investim shumë modest për rreth 200 mijë dollarësh, pra 20 milion lek, për te spekulimeve që kemi dëgjuar të miliona eurove të tjera, ato janë të gjitha kalimtare. E rëndësishme është që sot qyteti i Korçës ka një
bashki të përkushtuar për të ruajtur të vjetrën tradicionalen, për të ruajtur rrugicat me aldrëm, për të ruajtur shtëpitë e bukura neoklasike apo të arkitekturës qytetare korçare, për të restauruar ato siç po bën me pazarin e vjetër të Korçës, por edhe duke i dhënë objekte të reja, zhvillime të reja arkitekturës dhe urbanistikës së qytetit, me një bashkëtesë sa të vështirë, aq edhe të rëndësishme kur arrin të realizohet, të modernes me tradicionalen. Rrymës për të luajtur vlerat më të spikatura të Korçës i është bashkuar edhe fabrika e birrës Korça, një objekt me vlerë arkitekturore për qytetin, pjesë e guidave për të vizituar nga turistët. Kjo edhe në sajt të cilësisë së birrës së parë shqiptare, që ka njohur tashmë edhe tregjet e huaja. Fabrika e birrës Korçës nuk është thjesht një investim privat, në fakt. Investitori, zoti Sembelliu, një miku im, ka investuar jo vetëm parat e veta, por ka investuar edhe pasionin e vet për të rikthyer birën e parë shqiptare, që është bira Korça, në gjithë pozicionin që i takon, pra në vendin të një nga produktet më të mira shqiptare, një nga brandet shqiptare, që me sa di është në plan ose ka filluar edhe të eksportohet jashtë. Qoftë nga pikpamja arkitekturore, fabrika e birës është sot një atraksion për të vizituar në qytet, është në guidën turistike të qytetit për të vizituar, qoftë në ekonominë që ajo gjeneron, është një produkt që nuk tregtohet vetëm në Korçë, por tregtohet në gjithë Shqipërinë, dhe shpresoj që investimet e bashkisë, investimet e qeverisë nga ana tjetër, të mund të ndihmojnë Bira Korçën apo të gjithë bizneset dhe prodhimet tradicionale vendase të qytetit për të konsumuar më tepër, për të fituar më tepër emër të mirë dhe për të rritur. Sepse siç e thash, çdo investim publik matet me sa investime private zgjon, pra sa interes privat zgjon. Kjo është edhe qasja apo filozofia e programit ton të rilindjes urbane të qyteteve shqiptare. Ne japim prioritet dhe investojmë atje ku paraja merr vlerë më të madhe, ku disa fishohet. Pra një investim publik i cili sjell interes për të pasuar nga investime private të bizneseve apo nga investime të tjera publike të vetë komuniteteve, është një investim i cili jep vlerën e duhur parave. Ne nuk kemi një vend i pasur, ndaj të duhet të jemi dy herë më nikoqirë, siç themi ne këtu, pra të mendojmë dy herë kur të investojmë taksat tona. Padyshim që Bira Korça është një nga emblemat e qytetit të Korçës, si objekt arkitekturor, si pozicion, si traditë, por edhe si cilësi produkti, jam i sigurt. Për arkitektin Pandush Serianaj, Korça është në avangard të zhvillimeve dhe vlerave historike të vendit tonë. Në diskutimet e ndryshme që janë zhvilluar për këto projekte, kanë marrë pjesë relativisht goxha operator, si o grupe interesi, si kompani të cilat do të shoqëronin investimet e bëra, ashtu edhe arkitekt, urbanist, edhe pjesëmarrës të fushës së arkeologjisë, strukturës, pikturës. Të gjithë kanë pasur një shqetësim që ka qenë ruajtja e vlerave të qytetit, se sa këto investime do të arrinin destinacionin e tyre duke e sjellë qytetin në një pikë relativisht goxha më të ngrohtë, më të këndshme. Dhe mendoj se është arritur kjo pjesë, fale dhe punës të madhe që zhvilluar nga gjithë këta grupe interesi. Vlen të përmendet pazari Korçës me një risjellje goxha të freskët të vlerave të tij të kaluara, ku me një punë shumë të madhe është përpjekur për të krijuar objektet me imazhe dhe me funksione që kanë pasur, duke ruajtur edhe detaje të veçanta, të pjesëve përbërëse, të fasadave të tyre, të mashtabit, të lartësisë, të rrugicave të tyre. Këto investime do shoqërohen edhe me investime të tjera, të cilat në fund fare do të lidhin
pjesë të caktuara të qytetit për të formëzuar një qytet në vitet që flasim goxha mikpritës dhe goxha të rëndësishëm në hartën turistike të Shqipërisë. Ndërkohë, edhe qytetarët korçare shohin Korçën si dikur. Investimet e kryera sipas tyre nuk e kanë dëmtuar traditën e saj. Unë them që investimet që janë bërë në Korçë kanë qenë shumë të mira, për arsye sepse është rritur tradita, është rritur pazari, është bërë një pedonale që ka qenë tradita e xhiros në Korçë, gjithashtu edhe parku Rinia që është një nga parqet më të vjetra dhe më të mëdhenj të Shqipërisë, përsëri është restauruar në mënyrë të mrekullueshme. Dhe do themi diçka, them që është rritur tradita, sidomos pazari, është bërë një mrekulli, sepse dhe Korça ka qenë pazari, ka qenë strumbullari i bashkjetesës në këtë qytet. Ka qenë tre lagje kryesore, që them, lagja Varosh, lagja Katavarosh dhe lagja Kasabaq, që ka qenë tre komunitete të ndryshme në kuptimin e fesës dhe të racave, dhe pazari ishte ai që i mblidhte këto tre komunitete, që bashkjetonin bashkë, kryenin tregti të marrëdhënies që kishin të tëra. Dhe restaurimi i pazarit për mua është një mrekulli. Janë bërë gjëra mrekulli, shumë gjëra të bukura janë bërë. Dhe nga sporti dhe këtu janë bërë gjëra shumë të bukura. Dhe nga pazari është bërë një dorë, janë bërë shumë gjëra të bukura. Korça një herë ka ndryshuar shumë. Tani dola që ande kanë bërë xhiro në mëngjes, po kënaqesh. Korça një qytet me traditë. Urnata Korçën e mbulo dhe kafet le të mbushën plot. Korça mbetet një nga qytetet më të dashura për çdo që e viziton atë. Mikpritjen, bukuritë natyrore, traditat e hershme, kultura dhe gjithçka që e ka identifikuar atë mes shumë qyteteve të tjera. Atje çan zemra ime dhe vajto dera ki kërkoj.